Kur i takoj për të informuar për dialogun më 30 gosht, dy liderët opozitari kërkuan kryeministrit Albin Kurti që njësoj të raportoj edhe në kuvend. Por as një muaj pas nisjes së sesionit të ri, shefi i qeveris nuk ka folur para deputetve. Zyra kryeministrit nuk ka dhënë përgjigje për televizionin nëse janë duke planifikuar një gjë të tillë, njësoj siç nuk do të deklarohet as grupi parlamentar i lëvizjes vetëvendosje. Por opozita po e quan këtë munges transparence. Debat parlamentar asgjë lidh me procesin e dialogut, unë e kuptoj se disa janë disa çështje të cilat nuk duhet të bëhen publike, mirë po kryeministri duhet të vijë të raportojë. Njësoj vlerëson edhe Partia Demokratike që nuk ka marrë pjesë në takimin mes liderve. Por deri tash, asnjëra parti nuk ka kërkuar zyrtarisht raportim të shefit qeveritar. Ka pasur shumë zhvillime e kohën e fundit, natyrisht çështjet kryesore kanë qenë edhe çështja e grevave, që ka marrë një pjesë të agjendës së fundit. Megjithatë, opozita ka shumë pyetje për këtë proces kurdo që Kurti del para tyre. Tash kemi pa që ka dalë edhe një plan franko-gjerman, të cilin besoj që kryeministri do del edhe të tregojnë qytetarëve se çka ka të bëjë me atë letër, mi po deri më tani as pak transparencë nuk ka pas. Raundi i fundit i dialogut në nivel liderësh është mbajtur më 18 gusht, derisa është përfolur për një takim të ri në Bruksel së shpejti.